Drejtoria e urbanizmit ka prezentuar sot projektin e tregut të gjelbër para qytetarve. I pari kësaj drejtoria Arbër Bytyqi së bashku me zyrtarët që punuan në këtë projekt, kanë treguar detajet të planit se ku do të realizohet tregu i gjelbër. Sa e përket këtij projekti, drejtoria e urbanizmit ka zhvilluar procedurat e konkursit të projektimit, ku ne kemi zgjedhur kompaninë fituese, kompaninë projektin më të mirë që kanë vlerësuar arkitekt, gjithashtu dhe projekti i cili ka plotësuar të gjitha kriteret ligjore. Unë po besoj që deri më tani kemi bërë zgjedhjen e duhur, gjithsesi duke pas parasysh që është një nga projektet më të veçanta dhe për nga rëndësia shumë i rëndësishëm. Ne para se të vazhdojmë me fazën e projektimit detaljë, kemi dashur që gjithsesi të marrim edhe vërejtjet e qytetarëve para se të vazhdojmë tash në fazën e projektimit detajuar. Pyetja që jemi kanë vonë, çto parë që jemi drejt. Që to janë të pjesa që si që shesit të qa, si pasane që ke pjesa është e bilmeti që to, që është e bilmeti. Me plan që vëllimur komunak është e barakone që ka rrugë më rrugë, që të thonë, që burë që është e rrugë atë kërë. E tash, se kjo rrugë është 14 metra e gjithë se gjamë. Tash nga kemi me ndukë qëto me orë që bje të përsh ke pjesa, kur ti ishtë në drejtë. Qëto që bje të përsh, kjo rruga më shme shku, kështu krejtë shotur ka për me shku, kada ka dalë pikë ujtë në zera të ngri, dhe së të dikur në 4 metra e gjithë në ngri, të tjetë në anë. Tash që kjo pjesë, në 4 metra e gjithë të ndohë, të dhe njën parken. E që kjo bëha të këtë gritë të shkigua si objekt të dikatë që bëha. Ndohë në tërmjet e rrugës e në Vertopolës, si që një umina rruga Gremës edhe rruga Liman Rejkaj. Hyrja në rrugën Agim Atoshi, ku për ditëve të shtunë është kogjë shumë ngarkune për shak tregut që organizohet, dhe më thonë, atë ditë. Duke ditë të probleme, kemi mendu që në këtë pjesën e naltë, dhe më thonë pjesën verjore, ku e cika më lartë që është rruga Agim Atoshi, kemi mendu me bo një lidhje të rrugës në përmet një ure të cëllën do të ngritin shtylla. Edhe kjo kishë mundësu në të njëtën kohë dhe një parking në bitë oksor, dhe më përmi pjesën e tregut, ku organizohet tregut. Për qytetarët, ky projekt nuk duket i qëlluar. Ata shprehen mendimet e tyre kundër mënyrës se si është planifikuar realizimi këti projekte. Ta shë nuk e kohë përse i veshën të në tema? Jo. Absolut jo, e pa nevojshme përse. Rruga si rrugë, me këthes, mund të hapë, pa të gjemë që mund të hapë. Në interesim, pa me disa investime, ajo mund të hapë, Po dhe 6 metra e mund bëha funksionale. Mund bëha funksionale, se po është janë zure. Po të kjo e të rrugë, ja, ma ja. Nërse rinë adam të umja për, jo vetëm na, po të gjithë, se tash momentalisht 3 familje jenë, pe i kryqit të kjerë poshtë, se është një ndërtesë ndërtu, 20 familje, edhe dhe jetë jemë të vjetër, ma nërë vjetër, dhe adam të uvej të gjithë, jasë. Aja nuk ka kuptim, nuk e ka blizhika që është ishë forë. Se përdeme është shumë problematikë kjo. E para, ne kemi pas një rrugë të ndajrë, po ne kanë, ku kemi arë në deri, ne kanë bërë, se rruga 60 vjetë që ka qenë atë, që ka qenë një fabrike pijeve, ka qenë gjatë mund, ka egzistu se anë, dhe tash, o bon dërimi, ku ne i ka konvenuën, dika tjetër, e kanë prëmë dika tjetër, e kanë bërë shkollën, ne kanë bërë rrugë, rrugë ka qenë gjatë mund, atë dhe atë punu. Po tash, u se besoj që do të në ngyllë njëve këtë rrugë. Në qenë se këtu është shumë problem një herë e parkingët në hypë 4 metra për pjetë dhe qdo 5 minutë aty ka me pas një kera dhe një zhurë për një oborët të unë, o edhe në një mënyrë si pashqyrë ose kamere, krejt aty në asaj dhe agjët që jenë aty, ka me qenë të ati i parkingi. Ska në mënyrë tjetër përveç kësa e unë mesoj që nëse i hypët lagjët për një me një parking, atëherës është mirë e vendume, ndërshat ma herët të doshë në natyrit njëve për këtë punë, a është e dhe gjekës ma asa. Ndërkat shumë a e sakt të gjithë projektit, ende nuk dihet.